Dritë në fund të tunelit, vaksinohet shkrimtarja e njohur, ma keni prekur shpirtin. Pas apelit të bërë nga familjar dhe miqtë të saj, shkrimtarja dhe përkthyesja e njohur shqiptare Mira Meksi është vaksinuar jashtë rradhe me dozën e parë anti-Covid dhe tani mund të vijoj trajtimin e mëtejshëm të sëmundjes së rëndë nga e cila vuan. Lajmin e ka bërë me dije vetë ajo përmes një statusi në rrjetet sociale. Meksi falenderon të gjithë për solidaritetin dhe energjinë që ka marrë për të përballuar sëmundjen. Miqtë e mi, dashamirës, jeni aq shumë sa nuk ua përmend dot emrin. Por zemra ime ju njeh të gjithëve. Më keni prekur shpirtin me solidaritetin tuaj. Më keni dhënë forcë dhe energji për ta përballuar sëmundjen. Ju jam përjetësisht mirënjohës. Ju uroj së pari shëndet dhe forcë njerëzore në këto kohra të zeza. Ka dritë në fund të tunelit. Falenderoj nga zemra kryeministrin Rama dhe ministren Manastir Liu që më mundësuan vijimin e trajtimit të mëtejshëm të sëmundjes. Zoti me ne të gjithë. Ka shkruar ajo.